Ku e youtubera ku e ne gjeme a mirësartë në Gamecast TV? Nisë pjekim shumë i shpejt. Unë jo Meci, jom qëtu me kanin, me zemrën tëmë, me shpirtin tëmë. Ja të i lujtë, atër stari mod, une kani kunder shukit edhe gafit, e dritin duhet me mbrojt, na këta duhet me orë me vro. Apo, a o qështu diçka, apo ndoqër? Po. Si dhe i vjeni pari, sytë ku mi ju nëzirë, hi hi. Bacë nëse mbrojnë këta mu, i kini la durët, ju kini hi. Shout. Uuu, që kërë në shkoj. Shkoj me kësi gafi. Gafi, kani, me qka po shkoj, ma? Jo, shuki, jo. Hip qatë, hip këtu, hip këtu, hip këtu, hip shuki. E shanë se poj. Adebe ti? Asha ty e po. Adebe ti? Hip që tu në blend, kani. Qarë. Unë jem të ju prit të aeroplani, jo. Hip mërë që tu? Po, prit të aeroplani. Ajo kem ashtrim! Me të mashtrime, a? Me mashtrime, ja. A? Mjeshtër i mashtrimeve. Ka dole? Na me ci, prit na. Nuk është ky për këtë map, po hajt. Kush nuk është për këtë map? Gafi këra e kom. I kom dy lafe. Hajde pra, e provojmë. O, bat sa të se ardhën me myt. Ka dole, unë në pika e, a jetë pika e saret, o zëbre. O, erdhen, erdhen. A erdhen, a? Qeko, qeko. Qeko, qeko, pisi. E, shumë shpejt, mëre. Shumë shpejt kini shku. Afro. Afro të arjem këta. Qeko. O burë, ja disin me të këmë u marë. O, erdhen në dhe ta, erdhen. A nas përshijem në marë, ta? Po, a të sa zore kanë me mytë, batë të. Mytë e be, shukri, be. Qërë, kani ku jonë, kani. Meci, nani. O, meci, ne? Qërë ku jonë, gjithë unë. Ju duni me marë mu, me helikopter. O, më po! Mo, mëre! Qësë fa gali, shumë. Kani a e mytë vetën, a? Ju duni me mbrojt mu. Ku je zemë? Eko, poshtë. Kani a ki zola, kani a ki zola! O, blobli, o, pëti gërda, bre. A, dhe pak e kua shuki, pak e kua shuki. Qeko, a i ketri, o, zoda! Bravo! Ajde. A, dhe e qim? Gjetu edhe... Tu dhe... Hyp dika, hyp! Ajde, hyp bëtor, hyp bëtor! Hyp se së senorë që qenë, së senorë që nefa, që jënë duar, dhej! O... A, dhe se mytë një unë, jej! A, se mytë! A, s'kom pjuma! O, dhe po nevi spawn ma shpejt! Nevi ma thot! Së më mujmë me bërë ma shumë respawn. Dek t'ik, i kry duje t'a tua. Brom! Ik, bro! O, bro! Ik e drejt! O, kan dek! Ik e drejt! Kan dek pisat, kan dek! Kusa shpejt, da kan rundirat e... A petë ndrit, ja? Jo, mecin kena mërru i qëtash. Ha, dhe nje! Ha, të di me mërru, ej! Ash, na, petë kena mërru i ta? A po mojnë, a helikopter? Eca ti. Jo, jo, shuki, esë këtu, esë shuki. Shuki esë këtu. Aaaa, kanush, qashtu. Erdhen, erdhen. Hajde. Hajde një. Kush jeni tash? Go to zone, po thotë këtu të une. E, mshefu, kusho... Meci, mshefu të ikun mos dilë kërka. Se të shojnë ata. Mos gju signala... Mërëm shojnë, po a jeni ju me mu, kur kon jëm të prit tash une. Tash mu edhe shukim pe prisish. Por me të pështuna. Por me marrë me të pështu me qut dika. Unë, pas keme mytë mecina. Ajde. A të syrë për t'ju në helikopter, burë. Ku është qeni? Nuk bujna me helikopter sënë me bu. Ku është tipi? Ku pëm shefet? Fokuso. Meci, a ti shka me napëjt? A mu në ju me bën hartë? Ja. Ata të shojnë, na nuk të shojnë. A mshirë në hartë, jo? Jo. As ata nuk shojnë, as na nuk shojnë na mecit. Si t'vim na, na t'thojmë dil edhe ti dolish atër e vim na t'marim. Qëtona jo që te do tenda si për shtrova. Shurë po si kalzo, po si kalzo bur. Po si kalzo bur. Po si kalzo... U hi, nora u hi. Kani? Po që fa? U, nora të tenda që tha. Kam qipi. Qa ty është? Qa ty është? Meci, prit edhe një minut, meci. Pse edhe një minut? Erdhëm, gjede e dhejt erdhëm. O, atë ma shvejtë se mu ngrimuti. Ti ndruk, dhe, rrë, nërë.
Ku je Meci? Ku je? Ku je? Dil, dil, ka je? Po që tu në di ka ka jon? Gjurnel, gjurnel, gjurnel! Me alësi jon, qish qep... A dhe një posht, posht, a dhe një posht, a dhe një posht, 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 a dhe një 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 posht, Jo, ata se pështun. Ata kanë se pështun. Ata shef. Jo, jo, ata ta vitim çarin. Gat, smunesh këtu me his, smunesh. Në aeroplan e kanë thënë. Drejto, hajde. Ku mrosh? Meci. Çe jam ne çati te helikopteri ofër. Ah, kuku me sakën atë. Kuku. Çuraj, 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 mite, mite, mite. Ik, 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 se sëm të po. Të mërë që ku i ki për pora i ki. Se të pashë ku për pora. Ata tjetëri, ata tjetëri e që atë jo. Kuku, mite. Dalju që ty, dalju që ty ku je që tash! Ate, dalju! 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 Dalju se i ka pizderave! Mafia! Mafia të posht! E pështu! Shkëtërejtë tash! Shkëtë motora të bobin, haqë i pështu nga! Aja, aja, bro! Bravo, bravo! E pështu në balon! Presidentin e muru, presidentin e muru! Jo konë zeran! Kini kalu ofre! Ofre mbiga! Ate të nje ki me stiki bomba! Ja, ja, ishku qo, këtheu për mas me kanë me qëti. Aj, mos tani, presidentin e kom, shpetën duhet në dima, 2 km. E, unë konë të thera, në kalej e drit i ofërë, kjo kalje e ku. Qual, që shumë shef ke. Po ishë që aty ju më shef prej fillimit, s'kom liri. Ajde, ajde. Në aeroplani. Me ide, me ide, me ide. E pështum presidentin, e pështum. Po, është dhe një rrugë e gjatë, ka dole. U duf me kërë mi shku gafi, kani. Valla u dojnë dhe, gabim banëm. Gabim që helikopter. Që erdhe nga përshe. Iq ku gjo su nga pojnë. E ka bloku, e ka gabu rrugën. Jo që e ka gabu rrugën, po na kena pështu se e murem qëto. Jo kini pështu. Helikopterin s'po duf ka me marrë heq. Helikopteri shka t'i marrë. Valla po. Aude, honga! Ove? Krujna, erdhen... O... Te vendi qëtu. Qështu të arrasim kepën kanina. A si, më falj, më shmullën. Ne kepën ati bomo. Bravo, qëre policia të pritë presidentin. Se aeroplani aty u prish. E kimi presidentin. Unë e ku pështu. Bravo, bravo. Ta shkon t'kena me pështu, kon s'kena me pështu. Match winner. Këme vro. U këthym edhe me një adversari mod tash e ndrit jo presidenti. E ndrit. Foli, unë jo presidenti. Tash, ana, a duhet me orë me të vronë aty? Na shta kina me pështu. A, nuk e kena brindi ne. Kani. Kani, ju kini marë me pështu. Hajde, Kani. O, jo, Kani, jo, Kani, Kani, Kani. Haj, haj. Shpejt. A, mor, shpejt. Shpejt. Qashtu? Qop na me helikopter, më lësh mu tokë se mire në nëndë mu në helikopter. Po qo, qo aty të nëjte veç mboju ti mirë, dela saj onës tjetër. O, ma shpejt se erdhe. O, mire në nëndë, me si, vetëm vëzit aty me helikopter, mire u kry puna. Hajde. Këtu në qytet këj? Po, qytona o dika rethi. O, në qytet të zërë me gjithë, këtë që ne. Hajde. E ndrit, vetëm shefu ishë më slivrit. Afroa në nga kamis. Në ka quba jam hi. O, ty nuk besohet send, o bat, ti e dika në për kulma, në për obore. Qelni sytë mirë, qelni, presidenti du t'me eliminu. O, mos dil... Gafi, ku shtëm, këse? Skote. Jo, mëre? Na duhet me mytë ato. Jo, mos qeni, hajte merëm ni. E, që ku jam? Qashtu, mirë, hajte t'hypi. Mytë? Hajte. Hajde tipi! Kusha e tjetëri, myte, Radika! O, hajde ma shpejt! Ju, që? Shuket të më shkejt, bravo Shuki! Tjetëri, kohë! Jo, prishin! X e zola! RPG! RPG! A tret jo në ty, a? Pre tipi! Hajde, e cik, ik të ven! Murë gafi! Shko! E murën presidentin, me cik! Presidentin e murën! Qak, ko me bo ure, burë! Që e largo me kjeri? Qa ku me bohore shumë shpejt e ka në gjepë qanit? Qop të pika se për të borë hashibi për bytë. Ko, kytash? Del pja ty.
që kam ka edhe. Ka është më në kjo? Që, ka unë shef! Aaaa, ku jenë shefëm? Kuku që më vërë një kjerë ku kjera, ku? Sko kjera e. Po ku? Kushe që këtë që jemi matar me ta? Une. Ku jënë të shku më në tash këta? Mi që dhe gjysë këtë me jetë. A ta shë dje kjo në kallë. Pre, tash djarë ta samajtas. Mirë. Shuj se pështum. O, jem të ardhë une me matar dhe me ardhë një mytë. Presidenti nuk duhet më qu të pika. Presidenti duhet më qu me pi uj, në Bistricë edhe mja fut kjo më kry. A në Prizren, në Bistricë, a? Prizren edhe së në pej. A dhe në pej keni Bistricën, e? Po, na e kena burimin të nashkon të ju. Ja, edhe ju e kini e një matë tonë. O, ma shpejt. Ka ju në shku tash. O, qëm vishë edhe pak, qëm edhe pak se kom energji. O, qëm, po, më qishë tonë. Qëm, pështum, qëm, shtenëm që aty. Shtenë njerën aty më bërdjallë. A, fitu. Aaaa, bada! Hate të me konjëm tash, kush për më shefe tash? Ro, shuki. Targeti, kush e targeti? Ro, shuki. O, unë jom targeti. Pretna, hate. Hate ta pështojmë e. Kush e me mu? E, njoni ka ro, shuki. I në ati s'ka bën. E, ndret, pret, a do me yp ti nëll? A do me gra? Hate, le mu nëll, hate dhe grojti. E, kush po vjebe, shtu muar. Hajde, hajde, tash se ina une, groj. Hajde. Groj të rendi. Tash po vjebe. Kara shuki. Kara shuki, normal së tut se i vinë qëta po t'i garda. Hajde. Me qka o t'u ardhë kë? Gafi, me qka e t'u ardhë? O burën e jom të ju prit juve. E kuj ka një të ardhë, a? Ka një të ardhë? Ka një të ardhë me mytë. A, ka një, aronin të ardhë me mytë, ja? Sa shëzim na me blind. Ka ardhë me helikopter, ka një. Së mundë të gjetë aty, aji. Ajde. Sko shonësa me të gjetë. Ajde. Ja. Ajde, edhe qëto, na që të këthesë. Allaj, fort kërë mitrolezi nëllë që poshtë, a? Po kë, ka jebat. A të se erdhëm, ko je? Dhe në gati. U është presidenti. President, mi je. Heçani, drej. A, ndalë tash. O, që e likuptim, që. Ok, kop. E kopi. Shkoj. Okay. O, s'po mu i bequ ma shumë të nelte. Këtë më bas. Po e s'mor t'a marim njerin? Ku është? Erdo. Me të si, qyre pe gjujt ashtë ato, qyre pe gjujt ato, player. Qyre adi një aty pe gjujt. Hajt. Që është për njët? Unë ka pa kani, vallam ka pa. Me të si, këgju shiknej, me të si, e të shiknej. Ku më rëmë? A, po, pesha, qyre. Unë e se pash. E shpejt se kani. Gjujt. Qeku jam. Hajt se edhe me të pas mundet kur gjo me të mu. Hip. Ndallë, ta të qëjnë, avo! Këni ikëm, bre! Qëkë? Së mërë të sarë me avo! Me cekatsh! U në shpërthaj! O, më të mo! Shkapone më rashtu, shkapone ashtu! Sko mojtu nëse ku shë ka gro, ku shë? Ku? Bravo, kani! Ma ti bat qa se vyt që me botar e marrë. Smoj shaone se ti li vrit që me volan mu më shkoj ke djata smajta zbun. Për tash lema mu më. Për s'ko dërto, për si apet më djata smajta s'ki shku. Ku me gjetë, vala kani na kinë zonë keq. Ku shke tu i groqët i kjerit? Pa, a smujt drejt me gro, për me shku kështu shi gjezhangje. Po aj që ma hekem në gjuj kja në jonë. Për s'ko dërti veç, a po, a? Dhe s'ki shë shonë se soja që shë e ma gjuj këtë jetër unë. Po pi bom, ba bac, më kështit ke kje, a ne jak nejt. As pata, as një ce kach, mi a gjujt. Për shë ta mirë me helikopter me pa marë. Ka mundet më konë këtë jarë. Se me helikopter s'kish mujtë sen me nabon me vëtër. Ta kish ras zolë ftyrës.
Ka mundet më kom këtë djallë. Që, di, shpejt, shpejt, a po, ka një qepo. Humre, me qka një ardhjo si s'pjo shon. Shpejt, hajt shpejt e ndrit. Hajde, ule. O, ma shpejt, hajde një qëtu me morë, të kjo pika kuqe. O, mutat! Hajde sërë, hajde qëtu duni me morë. Që kumre, hajde ma shpejt? O, këtu duni me morë, se s'pëkudzoj me dalë. S'pëkudzoj me dalë a ne. Kashtë. Hajde që po vi. Rëni. 16 sekundë, dhe. 5 minutë. A hype. Hypa! O, Una gazon, e. Hajde hype motor, hajde motor. Po motor. Oj, sam kam zonë dit, mama sakë. Hype ndrit. Ju i këtë. Hajde. Shpejt e drejtë, ndrit? O, hajde. Shku. U e ty. Ka është ndriti. Ku për a gjunët madhe? Me kolla, ha? A, s'ko me nërzi shumë. Vite. Në ka shpërti rotën, e. Eshtë unë. E kolla. A, më zonën. Shpit e kani. Këm të kani se më ka shpërti gubë. Sa qartë të ka shkën, e. Ka është? Kush o kë? Të gafi, op, të gafi. O, Mr. President. Rat. Me qka Erkan? Me stik bomb. A, kur i ka njeri me stik i bomb, me krejt i ka unë e sëtë s'kom. Ka vras bodyguarda ma të fortit në bod. Qështu që që s'vujtë e kur gjoj ishë ma shumë me bo. Ishë sen s'kom ujtë. Ule, duke këku bjabë si ku shuk i ka 20%. Shuk më sërë më bëshe like, comment, edhe shihemi të nashëm, ju dua.